Në studio kam nderin dhe kënaqësinë të kem të ftuar kreun e delegacionit Komisionit Evropian në vendin tonë, zotin Etore Sequi. Mirëmbrëma zoti Sequi. Good evening, thank you very much for inviting me. Gjithë dhe faleminderit që më keni ftuar. Është gjithnjë kënaqësi t'ju kem në studio, e për më tepër që pjesëmarrja juaj në studion e ABC News ka ndodhur më bashkë në momente të rëndësishme, të cilat shpeshherë na kanë parë në udhkryq. Dhe ku shpejtësia me cilën do të avanconim drejt integrimit varet sa nga Shqipëria, aq edhe nga Brukseli. Në fakt, po dëgjonim deklaratën e komisionerit Fyle dhe deklaratën e djeshme të ministrit jashtëm të Irlandës, duket sikur më shumë topi është në fushën e Shqipërisë për të avancuar me agendën europiane. I think that the ball has been always in the Albania. Topi ka qenë gjithmonë në fakt në fushën e Shqipërisë, ashtu siç e mbani mend në tetor të vitit të shkuar, siç është thënë në raportin e progresit, komisioneri Stefan Fyle ka thënë qartë që komisioni do të rekomandojë dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë tek shtetet anëtare me të përmbushur 3 kushte, pra që kanë të bëjnë me legjislacionin dhe me provë që të tregohet që ka një angazhim të mëtejshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Që nga ai moment pra topi ka qenë në fushën e Shqipërisë. Komisioneri për zgjerimin sot foli për pranverën, po përmendet gjithnjë më tepër edhe nga presidenca irlandeze e Bashkimit Evropian. Sa shanse reale ka që Shqipëria përpara qershorit të kurorëzojë agendën e saj europiane me statusin? Unë mendoj dhe e kemi thënë gjithmonë këtë në fakt që ky është një proces i bazuar tek merita. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që çdo vend vlerësohet në bazë të meritave të veta dhe në bazë të angazhimeve dhe përkushtimit të vet. Komisioneri Fyle ka thënë po ashtu në tetor që me të plotësuar këto kushte, atëherë me anë të një raporti do të informohen shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, pra Këshilli, në mënyrë që Këshilli të ketë mundësi të marrë vendimin në lidhje me statusin e vendit kandidat. Pra, menjëherë, sapo të përmbushen të vihen në zbatim këto kushte, atëherë komisioneri vet do të ketë mundësinë dhe do të jetë në një pozicion pra të tillë që të informojë shtetet anëtare. Kjo në fakt pasqyrohet edhe në konkluzionet e mbledhjes së Këshillit të Bashkimit Evropian vjet në dhjetor dhe madje mund t'i lexojmë edhe këto konkluzione. Pra, mund të lexojmë atë që kanë thënë shtetet anëtare në lidhje pra me këtë çështje, ku është ftuar Komisioni Evropian, komisioneri që të jap shteteve anëtare një raport të tillë me të mbushur këto kushte. Kushtet, zoti ambasador, sepse sado që janë të shkruar e zezë mbi të bardhë, lexohen sikur të jenë e kuqe dhe blu mbi të bardhë. Unë mendoj që është gjithmonë një ide e mirë që të mbetemi tekstit të vërtet të asaj që është thënë. Dhe Komisioneri Evropian ka thënë, dhe është thënë kjo më parë, dhe Këshilli pra shtetet anëtare kanë thënë që Këshilli e di rekomandimin e Komisionit pra për dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë me të përmbushur to 3 kushte që kanë të bëjnë pra me reformën, me legjislacionin, dhe atëherë pra Këshilli e fton Komisionin që Komisioni të raportojë në Këshill menjëherë sapo të jetë bërë progresi i nevojshëm dhe duke marrë pashtu parasysh edhe veprimet e mëtejshme të ndërmarra nga Shqipëria në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke përfshirë këtu dhe hetimet proaktive dhe ndjekjet penale të këtyre çështjeve. Pra, duke ju kthyer tashmë pyetjes tuaj, po, në mënyrë absolute, topi është në fushën e Shqipërisë. Pra, çdo gjë është e mundur me kusht që të plotësohen ato gjëra që kanë thënë si Këshilli ashtu edhe Komisioni. Pra, midis Shqipërisë dhe statusit qëndron plotësimi i 3 ligjeve, pra një reforme rregullore në parlament dhe 2 ligjeve, njërin për gjykatën e lartë dhe administratën publike,
apo kërkohen edhe hapa konkret, sepse teksa lexuat me kujdes, dëgjova për një mas të caktuar të plotësimit të kritereve në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Çfarë qëndron midis Shqipërisë dhe statusit? Në rast se votohen në parlament 3 kushtet, shërben si bindje për vendet anëtare të Bashkimit Evropian? Kjo është e mjaftueshme për Komisionin që të informojë shtetet anëtare. Kjo mjafton që shtetet anëtare të marrin një vendim. Pra, më duhet të them që shtetet anëtare ndjekin rekomandimin e Komisionit. Maj sa di unë, ka patur një rast kur Këshilli nuk e ka ndjekur këtë rekomandim. Pra, vetëm një rast. Kjo ndihmon dhe duhet të theksojmë këtu që në fund të fundit vendimi mbetet në dorën e shteteve anëtare. Përderisa ju thatë që topi qëndron në fushën tonë, do të thotë që skepticizmi në vendet anëtare në rast se përmbushen kushtet është një çështje që nuk duhet na shqetësoj? Unë mendoj që ajo që vlerësohet është edhe angazhimi i një vendi, pra kur ne themi që procesi i integrimit është një proces i bazuar tek merita dhe kur themi që integrimi është dhe duhet të jetë objektiv kombëtar dhe një synim kombëtar, atëherë duam të themi pikërisht këtë gjë, pra është e nevojshme që të tregojmë që vendi ka edhe mundësinë, por ka dhe dëshirën dhe angazhimin pra që të punojë së bashku që të arrihet ky rezultat. Por unë mendoj që pyetja juaj më jep edhe mundësinë që të shpjegoj diçka e cila mund të duket paksa misterioze për ata të cilët ndoshta nuk janë teje të mirë informuar për mënyrën se si funksionon procesi. Më lejoni ju lutem që të them disa fjalë edhe që t'ja shpjegoj këtë gjë edhe teleshikuesve, pra si funksionon procesi në fakt. Kur një vend vendos që të jap aplikimin që të bëhet më pas pra një shtet antar i Bashkimit Evropian, ky aplikim shikohet me kujdes, ekzaminohet pra me kujdes dhe pastaj Komisioni t'i kërkohet nga shtetet anëtare që të bëjnë një vlerësim për situatën në vend. Kjo është pra dhe origjina e atij opinionit të famshëm që së pari është dhënë përpara 2 vitesh, pra të cilin e dimë, kemi dëgjuar. Dhe Komisioni ka theksuar që janë 12 prioritete kyçe, të cilat janë të nevojshme për të përmbushur në mënyrë që të çelen negociatat dhe të hapen pra negociatat, por që të fillojnë negociatat, e së pari duhet marrë status i vendit kandidat. Pra kemi raportin e progresit për këtë dhe arrim në konkluzionin që me qëllim që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat, ka disa kushte të cilat duhen përmbushur. Dhe më pas pra fillojnë negociatat dhe kjo është sfida e madhe. Negociatat janë një sfidë tejet e madhe dhe e them këtë pra që janë garancia për transformimin që ka ndodhur në vend. Ka 35 kapituj, të cilët flasin për çështje që nga lëvizja e lirë e mallrave, punonjësve, të drejtat themelore të njerëzit, mjedisi, të drejtat e konsumatorit, shëndetësia, statistika, transporti e të tjerë. Pra çdo kapitull hapet, të themi pra çelet, negocimi dhe pasi një vend të ketë zbatuar të gjitha masat e duhura në mënyrë që të jetë gati që të bashkohet të bëhet shtet antar, atëherë hapet një kapitull tjetër. Ose mund të hapen disa kapitull në të njëjtën kohë. Për Komisionin dhe shtetet anëtare është shumë e rëndësishme që të theksohet që disa kapitull janë tepër kritik, për shembull ata që kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës dhe me gjyqësorin. Këto kapitull janë të parët që hapen dhe të fundit që mbyllen. Në fund të këtij procesi, i cili mund të zgjasë, varet, për shembull në rastin e Polonisë, ka zgjatur 7 vjet procesi.
Mbas këtij procesi, pra vendi është gati që të bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian. Por ajo që duhet theksuar dhe është e rëndësishme është që çdo kapitull duhet mbyllur me unanimitet. Pra të gjitha shtetet anëtare duhet të jenë dakord që ky vend i caktuar është gati për këtë çështje të caktuar. Pra unë mendoj që e gjitha kjo që shpjegova, mendoj pra që ju ndihmon për ta kuptuar procesin dhe po ashtu një gjë të fundit që dëshiroj të them që të mos ketë konfuzione, sidomos gjatë muajve të fundit ndoshta, diskutimet për integrimin është që 12 prioritete famshme, 12 prioritete të kyçe, duhet të gjitha të zbatohen në mënyrë që të hapen negociatat. Pra kjo është panorama e plotë e situatës, por më duhet të theksoj që kjo është një mundësi shumë e rëndësishme, sepse në fund të fundit çdo vend dhe në fund të këtij procesi, pra një vend përjeton një transformim shumë të rëndësishëm, një proces modernizimi dhe në fund ka ndodhur e gjitha kjo për të mirën e vet. Këto e kanë prioritet të gjitha forcat politike shqiptare, por sa herë që ne avancojmë në rrugën e integrimit, ju i përgëzoni të gjitha palët. Tashmë që kemi një stagnacion, janë 3 kushte që ende nuk janë plotësuar. I ndani do të përgjigjësit? Apo i shihni të dyja? Po ai sa që përgëzoni, edhe i kritikoni. Unë ju falenderoj shumë për këtë pyetje, vërtet ju jam mirënjohës, për arsye se më jep mundësinë që të theksoj disa çështje. Çështja e parë është që kur flasim për objektivin kombëtar, ne duam të themi që i gjithë vendi duhet jetë i gatshëm dhe gati që të lëvizë të bashkëpunojë. Në rastin e Polonisë, për shembull, është përdorur një shprehje shumë interesante, e cila ka qenë që integrimi është fiksim kombëtar. Pra të gjitha forcat politike, të gjithë në mënyrë absolute, me gjithë zemër dëshironin që të ecnin përpara në këtë drejtim. Ndërsa gjëja e dytë që dëshiroj të theksoj është që ndonjëherë më duket se ky proces udhëhiqet pak veçanërisht nga për shembull disa analistë ose media të caktuara dhe nga interesa për të marrë vesh se kush është përgjegjës ose jo. Dhe jo që të shihet që pse është integrimi në fakt i rëndësishëm për të gjithë vendin. Dhe unë mendoj që kjo është çështja kyçe. Pra ne këtu do ja shpjegojmë në mënyrë shumë të qartë publikut shqiptar. Nuk të dëshiroja që të bëja listë të themi të përgjegjësive të secilët, pasi për mendimin tonë ajo që është e rëndësishme është që i gjithë vendi të ecë përpara. Dhe dëshiroj që të bëj një propozim në fakt, edhe që të japim një ide të re. Për ne është shumë e rëndësishme që zgjedhjet e ardhshme të mos heqin vëmendjen nga ky proces që është shumë i rëndësishëm dhe i cili është një proces që, siç e thash, pra që në fund të fundit është në të mirën e të gjithëve. Pra, ajo që dëshirojmë të shikojmë ne në programet e çdo partie politike një tekst të veçantë për rëndësinë e integrimit në Bashkimin Evropian si një objektiv kombëtar, si një prioritet kombëtar. Unë mendoj se ky mund të ishte një mesazh shumë i fortë për vetë qytetarët e Shqipërisë, qytetarët pra dhe për opinionin publik në përgjithësi. Pra, ajo që është e rëndësishme dhe një gjë që mua më inkurajon është që kur flas me të gjithë udhëheqësit politik, ata e pranojnë këtë pikërisht këtë gjë, pra thonë integrimi është prioritet kombëtar dhe shumë i rëndësishëm për vendin. Ndaj unë mendoj që në fushatën zgjedhore kjo të jetë një çështje e një diskutimi pozitiv, e një inkurajimi edhe për vetë qytetarët që të shikohet pra që e ardhmja është gjithnjë e më afër BE-s dhe atij destinacioni përfundimtar dhe të natyrshëm për shqiptarët. Statusi ka shans të merret përpara zgjedhjeve apo janë zgjedhjet pjesë e ekuacionit për statusin?
Unë mendoj që dhe në fakt edhe Komisioneri Fylle ka qenë tepër i qartë për këtë çështje, por edhe vetë shtetet anëtare, që Komisioneri Fylle ka thënë fare qartë që zgjedhjet janë një kërkesë kritike kyçe pra për çeljen e negociatave. Në fakt, ka thënë zgjedhjet janë përmendur në prioritetin numër 5. Ku thuhet që duhet të sigurohet pra që zgjedhjet do të kryhen në linjë me standardet ndërkombëtare dhe ato të BE-s. Në të njëjtën kohë, komisioni, shtetet anëtare kanë treguar dhe kanë thënë se sa të rëndësishme janë zgjedhjet. Pavarësisht çeljes të negociatave apo statusit të vendit kandidat. Dhe këtu më duhet të kthehem atij qëndrimit pra të përbashkët të 27 shteteve anëtare, konkluzioneve të Këshillit Evropian, ku thuhet që kryerja e suksesshme e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013 do të jetë një test kyç për mirë funksionimin e institucioneve demokratike të vendit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që jo vetëm Komisioni, por edhe të 27 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian po e ndjekin procesin zgjedhor nga afër, pasi ne besojmë që ky proces, kemi besim që ky proces do të jetë në përputhje të plotë me standardet ndërkombëtare dhe ato europiane, ashtu siç është thënë edhe në prioritetet kyçe. Ju pyes nëse ka shans statusi përpara zgjedhjeve, për shkak se shtyrja përpas zgjedhjeve pas qershorit, po të shohim edhe agjendën europiane, na çon larg drejt fundit të 2013-s për një shans të radhës së statusit. Në fakt, cili është kostoja në kohë financiare për shtyrjen e këtij statusi për Shqipërinë? Unë do të thosha, ose dëshiroj të them që ka disa kosto të ndryshme. Pra, e kam thënë zgjedhjet ose më saktë të fillojmë ndryshe. Statusi i vendit kandidat është një moment i rëndësishëm në ecurinë drejt Bashkimit Evropian, por integrimi evropian, ky proces është një proces i thellë dhe shumë i rëndësishëm për transformimin e një vendi. Dhe unë mendoj që ideja që kam dhënë për ato kapituj të ndryshëm të cilët duhet të çelen dhe të negociohen, të mbyllen gjatë negociatave, pra është shumë i rëndësishëm. Dhe i qartë, është po ashtu e qartë që shtyrja e procesit ose të pasurit e një procesit të gjatë do të thotë që do të kemi një lloj shtyrjeje të këtij procesi të thellë transformimi dhe modernizimi pra të vendit. Kur më bëjnë pyetje shpeshherë me dy fjalë për shembull, se pse është i rëndësishëm integrimi. E në rast se do të më duhej që ta thosha këtë vetëm në pak fjalë, atëherë do thosha është i rëndësishëm sepse e ndihmon një vend ose bën të mundur që një vend të funksionojë më mirë. Dhe kjo unë mendoj që është shumë e rëndësishme për çdo qytetar të këtij vendi, por dhe të çdo vendi që dëshiron të bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian. Për sa i përket temave financiar, një pyetje që ju e bët, kam këtu mundësinë që të theksoj një element çdo vit. Komisioni Evropian me çdo vend, si dhe me Shqipërinë, pra me çdo vend të procesit të zgjerimit, arrin një marrëveshje financiare në atë kuadër që ne e quajmë kuadri IPA ose instrumenti i parantarësimit. Dhe mesatarisht ne shpenzojmë në Shqipëri rreth 85 milion euro, që do thotë në 7 vitet e fundit më shumë se gjysmë miliardi euro. Pra, me terma financiar, asistenca nuk do të ndryshojë në mënyrë radikale. Por ajo që do të ndryshojë në mënyrë progresive është fakti që çfarë do lloj aktiviteti për shpenzimet e këtyre fondeve do të jetë në mënyrë progresive në duart e institucioneve shqiptare, gjithnjë në rast se procesi i certifikimit shkon në mënyrë paralele me procesin vetë të integrimit. Pra, me fjalë të tjera, kur ne nxjerrim tendera të ndryshme,
për asistencë teknike apo për infrastrukturë, I gjithë proceset dhe të gjitha procedurat vetë zbatohen dhe përfundohen brenda përbrenda delegacionit të Bashkimit Evropian, pra zyrave tona në Shqipëri. Por, në mënyrë progresive, të gjitha këto aktivitete do të kalojnë në duart e autoriteteve shqiptare, pra është e qartë që disa fonde do të shpenzohen në mënyrë që të themi që institucionet shqiptare të jenë në gjendje që në mënyrë efikase dhe të efektshme, pra të kenë mundësi të financojnë, të përdorin këto fonde. Kostot janë të qarta, por ju shprehet pak më parë që do të kishit preferuar që në fushat elektorale, në programet e partive politike, në mos një obsesion, po objektivi integrimit të ishte kryesor. Çka do thotë që prisnin që forcat politike pa kushte, shtesë, të kushtëzuara qëndrimet karshi njëra tjetrës, qoftë edhe me çështje lokale, nuk do t'i shërbenin integrimit dhe më konkretisht. Partia Socialiste çështjen e Fierit e ka parë si një kusht mbi kushtet. Si prisni të reagojnë partitë politike dhe këtyre qëndrimeve? Në përgjithësi, unë mendoj që ajo që më inkurajon mua është që në të gjitha kontaktet që unë kam patur, pra në të gjitha takimet, që kur kam arritur në Shqipëri, të gjithë udhëheqësit politik e kanë theksuar që integrimi është prioritet. Kjo unë vërtet mendoj që është e rëndësishme. Pra, ne kemi parë edhe prova për këtë gjë, sepse kemi pasur që janë bërë të mundur reformat shumë të rëndësishme, pikërisht në saj të këtij angazhimit të përbashkët që është ndërmarrë nga partitë politike, për shembull, marrëveshja që u arrit në nëntor të vitit 2011 ishte pikërisht rezultat I sakt I këtij angazhimi të përbashkët të palëve. Për sa I përket çështjeve që kanë të bëjnë me vështirësitë ose pra për të ecur përpara në këtë proces, unë mendoj që pra roli ynë është që të asistojmë dhe po t'jetë mundur edhe që të theksojmë sepse integrimi në Bashkimin Evropian është në interesin e Shqipërisë. Ju përmendet Fierin. Për këtë unë do të dëshiroja të thoja vetëm një gjë. Është e qartë që disa institucione nuk po punojnë plotësisht pra për këtë. Dhe unë mendoj që kjo nuk është skenari më I mirë I mundshëm. Ndonjëherë, për shembull, ideja ime, për shembull, dhe kjo në fakt nuk është ideja ime personale, por kjo është një ide e komisionit, është që sidomos për qytetarët e Fierit, kjo çështje pra duhet trajtuar sa më shpejt që t'jetë mundur. Ju përfaqësoni zërat e 27 vendeve anëtare Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian propozon në këtë rast përpara Këshillit të Evropës. Këshilli I Evropës përfaqësohet në Shqipëri nga ambasadorët e vendeve anëtare. Shpeshherë ka kakofoni në deklaratat e tyre lidhur me kushtet drejt statusit. Kush duhet besuar, ambasadorët apo zëri zyrtar I Komisionit Evropian në Tiranë? Mendoj që duhet edhe të sqarojmë disa gjëra. Së pari, Këshilli Evropian përfaqësohet nga kryetarët e qeverive, pra dhe të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Së dyti, Komisioni nuk përfaqëson shtetet. Por në fakt, është një institucion tërësisht tjetër. Detyra e komisionit është që t'i përgjigjet kërkesës Këshillit dhe pastaj t'i japi Këshillit ose t'i ofrojë Këshillit vlerësimin me anën e një opinioni I cili është kërkuar. Përsa I përket asaj tash të quajturës kakofoni. Siç e dini, pra unë përfaqësoj edhe shtetet anëtare.
anëtare, sepse kemi komisionin nga njëra anë, po dhe shtetet anëtare të cilat të gjitha vinë në Bashkimin Evropian. Pra janë në situacione të ndryshme të Bashkimit Evropian që mund të duken si misterioze apo të vështira për të kuptuar, por nuk janë në fakt kaq të vështira për të kuptuar. Në fakt, pra, konkluzionet e Këshillit pra shteteve anëtare janë tepër të qarta dhe këtu nuk kemi fare të bëjmë me kakofoni, po me një qëndrim të 27 vendeve, shtete anëtare, të cilat kanë rënë dakord me konsensus, këtë fjalë kaq të bukur që ne e përdorim kaq shumë në Europë, një deklaratë të përbashkët dhe qëndrimi i përbashkët i 27 shteteve është nxjerrë pra më parë dhe nuk besoj që ja vlen që ne ta lexojmë atë nga fillim deri në fund për televizionistët. Ka ende vende skeptike lidhur me çështjen e statusit për Shqipërinë edhe në kushtet e përmbushjes së kritereve dhe si interpretoni një deklaratë të kryeministrit çek në kundërpërgjigje ndaj asaj që ndodhi me çes shpërndarje në Shqipëri, se vendi ynë do ta mendonte 2 herë heqjen e licencës për çes, sepse do të shoh kundërpërgjigjen e Çekisë kur të vinë diskutimet për çështjen e integrimit. It is a rule that we do not comment on issues which are në fakt ne nuk bëjmë komente për çështje të cilat kanë të bëjnë me marrëdhënie dypalshe mes dy vendeve. Not in a position to make comments on this. Unë nuk mund të bëj koment për këtë çështje. Pasi ky është rregulli që ne kemi. Megjithatë, dëshiroj që të shpreh një mendim i cili është shprehur në fakt edhe në raportin e progresit të Komisionit Evropian. Ne mendojmë që ajo që është e rëndësishme, çështja e rëndësishme, është që të përpiqemi që të përmbushen të gjitha detyrimet të cilat rrjedhin nga prioritetet kyçe, nga raporti i progresit, me anë të cilave inkurajohet ai shndërrim apo transformim i një vendi për të cilin unë folja më parë. Pra transformimi, çfarë do thotë transformimi apo shndërrimi? Pra do thotë është një çështje shumë e rëndësishme, pasi për sa i përket procesit të integrimit evropian, do të thotë që bëhet e mundur pra se sigurohet që një vend të ketë një shtet të së drejtës, të ketë një ekonomi tregu dhe që të gjitha ato vlera të cilat janë thelbësore dhe që kanë qenë thelbi i themelimit të Bashkimit Evropian zbatohen edhe në atë vend, i cili më pas bëhet shtet anëtar. Pra, unë mendoj që ndërkohë që problemet dypalshe janë probleme dypalshe, unë mendoj që procesi i integrimit evropian është një mundësi e mirë për të trajtuar këto çështje dhe mirë funksionimin e atyre çështjeve të cilat mund të lehtësonin pikërisht përgjigjet pra për ato probleme dhe të gjithnjë duke ecur në drejtimin e duhur i cili është Bashkimi Evropian. Niveli i demokracisë shqiptare ju jep shpresë për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme? Besimi që ne kemi dhe do të thosha që është një besim të cilin e të gjitha ndajmë, është që zgjedhjet të cilat janë në përputhje me një shoqëri pra demokratike do të jenë edhe në përputhje me standardet europiane dhe ato ndërkombëtare. Pra, kur ka zgjedhje të mira, atëherë duhet bërë dhe një përgatitje e mirë e zgjedhjeve. Çfarë do të thotë kjo? Që të ketë pra zgjedhje të mira. Do të thotë që zgjedhjet nuk janë thjesht dita e zgjedhjeve vetëm ajo ditë, por një rëndësi shumë e madhe dhe rëndësishme për rezultate të mira për procesin është edhe para përgatitja. Unë mendoj që Shqipëria e ka të gjithë potencialin e duhur në mënyrë që të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Por për mendimin ton duhet bërë pra përgatitje e mirë dhe të ketë një angazhim shumë të madh të gjithë aktorëve pikërisht pra që të arrijmë në këto zgjedhje të mira, të lira dhe të ndershme. Ishte një vizitë rutinë Selin Roza jo e djeshmja e Trojkës në takimin me kreun socialist Edi Rama?
apo në kushtet e përgatitjeve për zgjedhjet dhe një tensioni të krijuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, shqetësimi i Trojkës kërkon të adresoj qëndrimin e partive politike kundrejt procesit? Dhe do të takojë Trojka dhe me kryeministrin. One of the basic tasks një nga detyrat of ambassadors të ambasadorëve është që të flasin me të gjithë dhe të t'i dëgjojnë të gjithë. Por pashtu, edhe që pastaj të raportojnë për këto pozicione. In Albania, perhaps, a bit more than in other countries. I haven't heard what you said, but I have interpreted. Nuk e dëgjova për këtimin, tha ambasadori, po besoj që e kuptova. Në Shqipëri pak më shumë se në vendet e. In Albania, the Troika is more hurt than other countries, maybe. I think that I don't find differences in my other nuk shoh ndryshime apo diferenca me për shembull përgjegjësitë e tjera diplomatike që kam pasur. Të gjithë diplomatët e dinë që duhet të kuptojnë realitetin dhe për kjo arrihet duke dëgjuar të gjitha palët dhe duke kuptuar të gjitha mesazhet. Qoftë në mënyrë publike apo në shumicën e rasteve në mënyrë private, pra me dyert të mbyllura. Ndaj ne takohemi shpesh me të gjithë aktorët politik, ne takohemi edhe vetë me njëri tjetrin, për shumë përpara pak orësh, ne patëm një takim me ambasadorin Arvizu dhe ambasadorin Wolfa, në mënyrë që ne të shkëmbenim ide dhe të flisnim hapur dhe miqësisht me njëri tjetrin edhe për gjëra të tjera, pra jo vetëm, jo thjesht politika. Naftuan që të vinim të shkonim në këtë takim dhe natyrisht që ishim më së të kënaqur që ta bënim këtë, por do të ishim po ashtu më së të kënaqur që të flisnim me të gjithë aktorët politik që ata të na tregonin pikpamjet e tyre. Dhe cili ishte shqetësimi më i madh i zotit Rama në cilësinë e liderit të opozitës? Actually, we spoke about the preparation of elections. Ne folëm për përgatitjen e zgjedhjeve. And we basically exchanged views dhe shkëmbyem pikpamje some of the teams which are the most vibrant in the political discussion. Pra për ato diskutime të gjalla që janë bërë, ne dëgjuam mendimet e tij. And this was all. Dhe kjo ishte e gjitha. Deri më tani, si e konsideroni punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? I have met recently unë së fundmi jam takuar me kryetaren dhe zëvendës kryetarin e KQZ-s, pra i kam takuar të dy së bashku. Kam një mendim të shkëlqyer për profesionalizmin e të dyve. Unë mendoj se KQZ-ja ka një rol tepër të rëndësishëm për sa i përket përgatitjes së zgjedhjeve. Dhe pashtu mendoj që sa më shumë që t'jetë mundur që të gjendet një mënyrë produktive, atmosferë pra produktive në institucion, në mënyrë për të punuar në mënyrë efikase dhe të efektshme. Mendoj pra që kjo është rëndësishme dhe me qenë se njësër vendimesh të KQZ-s duhen marrë me një mazhorancë të gjerë, atëherë ajo që është rëndësishme është që KQZ-ja duhet të jetë në një pozicion të atill që të sillet me qetësi dhe të mos ndikohet nga ndonjë influencë apo ndërhyrje e çfarëdo lloji. Pra, kjo është shumë e rëndësishme. Zoti ambasador, kuptohet që ju e la topin në anën e Shqipërisë për çështjen e avancimit të zgjerimit edhe mundësisë përmbushjes së agjendës europiane,
Por ka problemet brendshme. Europa ka një krizë, mos të harrojmë kryeministrin David Cameron, i cili deklaroi se në rast se fiton zgjedhjet do të rishohë mundësinë e një referendumi për qëndrimin ose jo në Eurozonë. Vendet të tjera anëtare të Bashkimit Evropian kanë zgjedhje të përgjithshme, ku tema e zgjerimit nuk është dhe aq popullore. Ju e ndjeni gatishmërinë për të vijuar me zgjerimin të Brukselit? First of all, I would like to say that Së pari më duhet të them që fjalimi i kryeministrit Cameron, pra i kryeministrit britanik, ka qenë në fakt një shtys për diskutime brenda Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian është një institucion shumë demokratik. Ai në fund të fundit bazohet në vullnetin e lirë të vendeve dhe të qytetarëve të vet. Ndaj, unë mendoj që në muajt dhe në vitet në vijim, të gjitha këto kontribute të gjitha shteteve anëtare do të shërbejnë si një bazë e mirë për diskutime të frytshme në të ardhmen. Ajo që më duhet të theksoj është që zgjerimi, politika e zgjerimit është kritike për Bashkimin Evropian, është prioritet në fakt, zgjerimi është prioritet. Pse është zgjerimi prioritet? Është shumë e thjeshtë përgjigja për këtë, sepse po të shikojmë për shembull vetëm hartën gjeografike të Bashkimit Evropian, atëherë duket fare qartë që Ballkani Perëndimor është thjesht pra një pjesë e cila nuk është e përfshirë. Pra është një pjesë i përket Europës. Tashmë, pra të mos harrojmë që në këtë pjesë edhe së fundmi kemi patur disa probleme të rënda për që kanë pasur bëjnë edhe me stabilitetin. Prandaj, ne jemi të mendimit që është në interesin jo vetëm të Ballkanit Perëndimor, por edhe të Bashkimit Evropian, që kjo pjesë e Europës të përfshihet në Bashkimin Evropian, të bëhet më stabil dhe më demokratike. Dhe në mënyrë që të arrihet kjo, ne duhet që të inkurajojmë disa koncepte bazë dialogu, njëri prej tyre, ndërkohë që tjetri është kompromisi. E në fund të fundit, Bashkimi Evropian është një komunitet shtetesh të cilat janë bashk në bazë të disa rregullave dhe vlerave të përbashkëta dhe është pikërisht respekti reciprok, mirëkuptimi që janë dhe baza e këtyre vlerave. Pra, një begati apo prosperitet të mëtejshëm dhe një stabilitet të mëtejshëm që t'i jepet kësaj zone është shumë e rëndësishme jo vetëm për vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe për vetë Bashkimin Evropian. Që një përshpejtim i politikave zgjeruese mund t'ishte një ndër format e zgjidhjes për tensione që ende vijojnë në një rajon që u shprehet ka ende plagë të hapura. Le të kujtojmë çfarë ndodhi në Preshev, paralelisht me kohën kur diskutohej për veriun e Kosovës. Unë mendoj që procesi i integrimit në Bashkimin Evropian ka shumë të mira si brenda ashtu dhe jashtë një vendi. Brenda për brenda, unë kam folur pra për këtë çështje deri më tash dhe nuk duhet të harrojmë që disa vende të caktuara po mendoj edhe për Shqipërinë këtu, janë vende të polarizuara. Ka vende në të cilat është më e lehtë që të jesh kundër dikujt sesa pro diçkaja. Dhe për sa kohë që procesi i integrimit evropian ecën përpara avancon dhe për sa kohë që kjo masë kritike e këtyre njerëzve që janë pro integrimit në Bashkimin Evropian dhe kjo masë shtohet, atëherë unë mendoj që të shikohet pra jo vetëm që flasin për një stabilitet më të mirë, por edhe për një kulturë më të mirë politike. Dhe e njëjta gjë vlen edhe për të gjithë rajonin. Ne jemi të mendimit që kjo perspektivë europiane, pra kjo e ardhmja është shumë e rëndësishme edhe për stabilitetin. Ka pasur arritje të cilat kanë qenë të paimagjinueshme edhe përpara 15 vjetësh, për mua për shembull. Në fakt, ju e dini që unë kam qenë pra në Shqipëri më parë, por që duke ju kthyer vetë Shqipërisë nga një perspektivë më rajonale, ka një qasje rajonale, një rajon
I cili të jetë më stabil, më i begat, më demokratik, dhe kjo dhe kjo ka ndodhur prandaj, kjo ka qenë edhe për në saj të faktit që e ardhmja europiane i kanë nxitur të gjitha këto vende që të punojnë edhe brenda për brenda vendit, por ashtu edhe me fqinjët e tyre. Megjithatë ne shikojmë që ka ndarje, ka ndasi. Dhe kjo është arsyeja sepse ne mendojmë se integrimi dhe zgjerimi është edhe në interesin e vetë bashkimit evropian, në interesin pa dhe së fundmi në këtë suaz ka një shtim të një retorike patriotike dhe nacionaliste, sidomos në kuadër të kremtimeve të 100 vjetorit, por edhe në kuadër të zhvillimeve të fundit, si nga ana e kryeministrit shqiptar, ashtu edhe nga forcat e reja politike që madje kanë shtyr idenë e një referendumi për bashkimin kombëtar. Sa shqetësim ka Brukseli për këto deklarata? Okay. I haven't, your question has not been translated. However, I will repeat it. I think I have an idea what you asked. Pyetjen tuaj nuk e dëgjova mirë në përkthim, megjithatë kam krijuar një ide. May I try it in English? Yes, but I think I understood. Besoj se e kam kuptuar. Patriotic and national rhetoric during this period. You cannot imagine how happy I am that you are asking me this question. Imagjinoni se sa I kënaqur jam që ma keni bërë këtë pyetje. Për disa arsye. And since I expected in a way these words nationalism and patriotism to be prisja që këto fjalët nacionalizëm, patriotizëm të dilnin, por to remind that a few years ago dëshiroj t'ju kujtoj që përpara disa vitesh, përpara pak vitesh, ka patur një festim shumë të rëndësishëm për Europën. Në 27 janar, pra përpara 50 vjetësh, ka qenë përfundimi I traktatit të Elizes. Traktati I Elizes mes Konrad Adenauerit nga njëra anë dhe generalit de Gaulle. Ky është vërtet një moment kyç për kontinentin ton. Dëshiroj t'ju tregoj dy gjë. Pra, një artikull shumë eloquent të një kolegu tim, Gjerman, francez, titulli është "Ne kemi mësuar se si të bëjmë dallim mes patriotizmit dhe nacionalizmit." And the article says experience of our two countries can be a source of reflection and encouragement. At the time ne I kemi parë pikërisht këto çështje në një kohë kur vendet e Ballkanit Perëndimor po kërkojnë pra një pajtim dhe një synim të përbashkët drejt integrimit evropian. Pra, kjo marrëveshje është e rëndësishme të themi, pra dakordësi që Franca dhe Gjermania kishin luftuar për 150 vjet 3 luftra të mëdha me njëra tjetrën. Miliona viktima patën këto dy shtete, dhe jo vetëm, por megjithatë e kuptuan që kishte ardhur koha dhe gjëja më e zgjuar dhe më e mirë, më e mençur ishte që ta linin të kaluarën pas dhe të shikonin drejt së ardhmes. Gjëja e dytë që dëshiroj t'ju tregoj është kjo fotografi. Shpresoj. Okej. Kjo është një fotografi e cila është vërtet emocionuese për çdo europian. Presidenti Mitterrand dhe kancelari Kohl, të dy përpara, pra si që shikoni, dy flamujve të dy shteteve, pra shtetin gjerman dhe francez, dhe kanë treguar që këto dy vende kanë vendosur që të pajtohen pavarësisht të shkuarës. Atëherë, lind pyetja. A është kaq e vështirë që të promovohet pajtimi brenda një vendi?
Kam bërë një diskutim me disa kolegë dhe kam thënë që do të kisha shumë dëshirë që politikanët të kishin të njëjtën qasje për çështje shumë të rëndësishme dhe kritike si integrimi evropian. Pra, këta dy aktor, dy politikanë, dy kryetar shtetësh përpara këtij arkivoli të përbashkët. I will use the definition of another statesman. Dëshiroj të përdor për kufizimin e një shtetari tjetër. Alcide de Gasperi, një nga baballarët themelues të Bashkimit Evropian, i cili ka thënë, për mua, një burr shteti ose një politikan është ai që mendon pra, një politikan është ai që mendon për zgjedhjat e ardhshme, ndërsa një burr shteti është ai që mendon për një brez të ardhshëm. Pra, këta dy burra shteti po mendonin për një brez të ardhshëm. Ajo që është e rëndësishme për ne është që ka një dallim të madh pra mes patriotizmit. Ajo që është e rëndësishme në fakt në rajon është që të gjithë aktorët politik të tregojnë angazhim me qëllim që të ndjekin një qasje pajtuese edhe për sa i përket me anë të retorikës së tyre ose në një mënyrë të sillen në atë formë që edhe vendi vetë pra mund të ecë përpara me shpejtësi drejt një stabilizimi të mëtejshëm. Dhe për këtë mendoj që Shqipëria ka një rol të rëndësishëm të luajtur dhe do t'i kthehem sërish këtyre përfundimeve pra konkluzioneve të Këshillit. Është shumë e rëndësishme pra që të dimë se çfarë mendojnë të gjithë shtetet anëtare. Janë konkluzionet që kanë nxjerrë shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Këshilli ka mirëpritur rolin konstruktiv të përhershëm të Shqipërisë në rajon dhe i bën thirrje Shqipërisë që të lërë mënjan pra ato lloj deklaratash që mund të shkojnë kundër kësaj fryme. Por dëshiroj që t'ju tregoj edhe një ngjarje e cila ka lidhje me këtë çështje. Përpara 10 vitesh, pak a shumë, përpara 10 vitesh, unë kam qenë në Shqipëri, por në një pozicion tjetër, si ngarkuari me punë i një ambasade të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Dhe kam qenë në zyrën e Ministrit të Punëve të Jashtme të Shqipërisë, në një periudhë, pra atëherë kur situata në një vend fëqinj ishte vërtet shumë e tensionuar. Ne po diskutonim, nuk e mbaj mend tamam në fakt se çfarë po diskutonim me imtësi, por mbaj mend që i ra celulari dhe më tha, më falni, po më duhet patjetër të përgjigjem kësaj telefonate dhe filloi bisedën në telefon. Shqipen e kisha të dobët, nuk është se kuptoja saktësisht atë që po thuhej, por me aq sa kuptova ishte kjo, që ky ministër i jashtëm në mënyrë shumë të gjallë e energjike, po inkurajonte një udhëheqës me origjinë shqiptare në një vend fëqinj që të sillej pra të sillej me vetë përmbajtje në një mënyrë të qetë dhe që pra që veprimet e tyre të mos çonin në tension. Dhe kur mbaroi biseda telefonike, ministri më tha, më falni, po më duhej patjetër që të përgjigjesha telefonit pasi situata në këtë vend fëqinj është shumë e tensionuar. Dhe kështu unë fola me një udhëheqës me origjinë shqiptare. If you ask me, I can also tell you who was the... Po, të më pyesni mund të ju them se kush ishte. Po më pyesni? Was Ilir Meta. Atëherë ishte zoti Ilir Meta. And what is my point? Ajo që dëshiroj të them është që
Shqipëria pra ka një rol të rëndësishëm për promovimin e stabilitetit në rajon. Shqipëria e ka ndërtuar këtë rol për disa vite, nuk e ka bërë këtë në një ditë të vetme. Ka vite që e ka bërë këtë, po ka edhe një kjo gjë është parë edhe nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat e kanë mirëpritur rolin e Shqipërisë, pra Shqipëria ka qenë në një pozicion ku mund të rekomandonte mençuri, urtësi, vetëpërmbajtje, moderim, dhe këtë pra t'ja rekomandonte udhëheqësve të tjerë shqiptar në rajon. Pra ajo që ne ende besojmë është që pikërisht kjo gjë e së kaluarës do të pasurohet më tej në të ardhmen. Por po ashtu, më duhet të them që marrëdhëniet e mira për fqinjsinë janë tepër kritike për integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe këtë duhet ta theksojmë patjetër. Pra me pak fjalë, ne duam që të shikojmë retorik në rajon për qetësi në rajon dhe po ashtu dëshirojmë që të dëgjojmë fjalë si dialogu, në veçanti dialogu, pra dialogu sidomos. Dialogu, kompromisi, megjithëse jo gjithmonë konsensusi ka qenë formula më e mirë për zgjidhje të paktën të brendshme të politikës shqiptare, gjithsesi zoti ambasador janë shumë tema që ne mund të preknim përgjatë kësaj interviste. Unë po lektu me ato çështje që janë më të rëndësishme dhe relevante të aktualitetit shqiptar. Kujtoj më erdhi tani në mendje, jeni rikthyer në angazhimin tuaj të dikushëm, keni qenë gazetar për 3 vite në fillim të karrierës tuaj dhe ju rikthyet në një intervistë të shkëlqyer me shkrimtarin e madh shqiptar Ismail Kadare. Mendoni ndonjëherë të riktheheni edhe në formën e një moderatori, për shembull të një debati Rama Berisha që kurrë nuk ka ndodhur në Shqipëri? I should say that in Albania, promoting so much dialogue. I consider this interview as në fakt kjo intervistë accelerated the lesson of Albania because also this question was not shpejtuar but I think more or less I understood what pyetja sërish nuk e dëgjova për kthimin, por besoj që e kam kuptuar atë që më keni thënë. Yes, thank you very much for faleminderit shumë that I was a journalist. Për atë që thatë, pra që kam qenë gazetar në të kaluarën. The dialogue with Ismail Kadare was very me Ismail Kadaren ka qenë shumë i rëndësishëm, sepse ishte prova që shqiptarët dëshirojnë të shkojnë në Bashkimin Evropian. Dhe ai përdori pra një fjali që unë e pata shumë që fjalia ishte Europa është gjendja e natyrshme e Shqipërisë. Pra, jo statusi i vendit kandidat, po një status i natyrshëm i Shqipërisë. Dhe kjo është pikërisht ajo që dëshiroj të them. Dhe kjo është të themi vërtetuar edhe nga fakti që në qoftë se sot do të kishte referendum në Shqipëri për antarësimin, 87% të shqiptarëve do të votonin pro antarësimit. Vjet ka qenë 82, pra është shtuar ky numër, pavarësisht krizës në Europë të tjerë. Pra unë mendoj që kjo është shumë e rëndësishme. Pra, Shqipëria është një vend shumë europian. Përsa i përket pra moderimit, I would say that it was a joke, believe me. I would be absolutely glad. Do t'isha më se i knaqur, vërtet i knaqur, por ajo që nuk do të bëja është që të më kërkohej pra se kush ka të drejtë ose jo, po do t'i bëja një pyetje që pse është i rëndësishëm integrimi në Bashkimin Evropian. Ambasadori Sequi, ishte një kënaqësi t'ju kisha në studion në ABC News. Thank you very much. It was a pleasure also for me. Faleminderit juve, ishte kënaqësi vërtet edhe për mua. Teleshikues isha në një intervistë cila t'i kalojnë fakte që ne kishim parashikuar për shkak se dhe temat që prekëm ishin disa të lidhura me aktualitetin e ditës. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtonin. Qëndroni në shoqërinë e ABC News, bashkë më përpafshim.